Ted Lasso nije jedno. Ted Lasso nije, ne? Čvar gjen djetë ojnë ata? A ta unë më mirë sënë, ta unë më mirë sënë janë. E vlau, që shë e milojme që shë priti aj? Aj, ati ju dhe ka i gore në herë. Një dhe ke përba i gore, ja, ne, jak ne. Më dhe ke bërë qadush, kër i thashtë të rezër të vëlloj e kam vendimin që vendimin. Ja, tha me ndërtu, atë të thashtu shte jam, ja, tha ndërtu ku dush. Unë jam i Sëvgjuka, nga Skënderoj. Jam 5-antor familje, jetaj vendim sociale. Unë këm jetu këtu 29 vite, veti 5-antor. Vëlloj këtë shpje ka maru, unë se ku maru, është e tina. Unë kalon me jetu këtu, edhe kër erdhë, momenti kër na mërën vërshimet, orë krytorë më ka qitë në banej socialit. Orë dhe Halili që i ko 4-5 ditë, se ko ma shumë një ovë, me të naumë të në 50 orë më ka pru vendime më ma marru shpinë. Në era ju rritë i shola zyte, jem të natë njëra. Po, unë e këtë trullë nuk po kam e i disë. Pra, ju para 21 vitës që një vendosë këtë shpi? Po, shpi të vlotë. Shpia vlotë. O, shpia është e vlotë, na mën të vlotë. Po, e ku jetën vlau? Vlau në Itali jetën. E qësha u ka liru shpinë ju, e pse këni arën shpiti me jetu? Po, në s'kum posë ku me jetu. Po? E ka tho hente, ju kum posë më martu, ju martu, tha hente, tha da i të bajsh në zidhje. E unë s'kum ujtë me posë zidhje, me në socialja posë zidhje. Më momentin ku jeni vendosë në shpinë, qëfar gjendje ka qenë shpia? E dhe ma zi, kajto ko e pa bonë në mërëmet, veç në bluka u kam. Veç në bluka, në vetë me torna të mija qa kom ujtë e kom voqështë. Në qëfar gjendje ka qenë shpia, se ta shpushit që është e pabanune, mirë po kuon kur keni jetu, qëfar gjendje u kona? Edhe ma e mjerushme u kam. Për shambull. Po sa e kalon për pëdruma këtë, e kalon, unë e jëmë hinë ta. A e kalon me shti të rshinë, drute, mille në senet. E kalon këtë katë këtë. Me qëka i në përbol? Me gjithë qëka, ka jërë këtë bëkë s'këna posë me hongër. Bëkë, bukë në këmonë me supë. Ka posë rras 3 mujtët me supë këmongër. S'këm posë, me një social. Atëherë ku sociali 55 ere, ta që po dikur gjatë dhe 5-75, thotë që në e soko, thotë që i rritke, diku ta që kam boni që në 40. Pra, shpia juj është vërshu po, për i rrisheve të shiot. Qëfar gjendje ka shpia pas vërshime? Pas vërshime, qëfar gjendje është ka shpia? E mjeron shme. Uj ju ka himrana? Po, a fërstisht 50 samten. Edhe shpia ka një gjendje të pabanushme? Pabanushme, në ordë. Ata të komunës edhe më kanë qumë në banej socialit. Për moment jam banej socialit dhe rrët më marrëj në shpi. Kohën kur ju është vërshu shpia, që shë keni më nga gju situatën? Ja, po të kalëzaj, kur ju në vërshu shpia, ne nga flaj në kërë. Dhe rrët që u qëtësu gjendë, ja? Ta shë jena orë që të e këna i disë me gru, e këna fshi që të kërët, e këna jekë, edhe jena vendusë që të këna najtë. Që të. Mërana ditë që të e këna bo. Me shuqën e me thëmija me krejtë. Po, ju, masi që jeni vendosë në fakt në banis, po? Ka ardhë Halil Kastrati, me sa më tregove, edhe ja o ka bo për hajrë shpinë. Po, qëtë në barorë. Po? Në barorë. Edhe, qka ju ka thonë, qysh ka qenë takimi me to? Po, orë qëtë, unë ka thira i kryetorit zavendës që e ko, më tha, gjëu këta dilë dhejtë ura, i mdojtë dhejtë që atjetë ura, më kanë mon kerë, ju morë, kërë si këmë po ata ishtë, a lillit kërë thanë për hajrë, thash, veç, më ka thonë, dilë që të, si ty që shtash, a me dollë që atë e ku, tha, dilë që të, i më dollë para shpi, tha, për hajrë shpi, ja, tha, se keme vazhdo valo, tha, edhe, tha, kur të kishtë i gotë, tha, mundë më janisë, që shtu më tha, që të fjollim kanë. Kushe ka thonë këta? Halilje. Halil Kastrati, ta? Po, ja, mu më ka bo be fasis, ku më apliku për shpi heq, kërëtore më ka po gjendin edhe i ka thonë për mu. Okay. Kryetori se puna e vërshime. Puna e vërshime. Se në ku më apliku dhe ma herët. Po kër e ka po që e kam shpinë së mërzit. Fërto, që ashtu është? Kër të këtyrë që ashtu është? E ka po shpinë, ka dhe kjo shpinë paska, i ka kryu atë atjerë që në ku pa shpinja. Po kër e po që më morën vërshime, që atëherë e ka morë ma seriosisht edhe më dha shpinë. Po një falenderoj në kryetorit. Për zamërsisht. Mirë, është lajmi mirë, lajmi gëzushëm. Ja i mikëzushëm me cejlë sa ndërë me morë shpinë në kukallaj. Se qaj e shpinë mas pokëte, 35 mjerë kështë të qaj e shpinë. Me ndërtu pej fillim i dhe i bare. E vlau, që shë e milojme që shë priti aj? Aj, ati ju dhe ka i gore në herë. Një dhe ke përba i gore, ja, ne, jak ne. Më dhe ke bërë qadush, kër i thashtë të rezër të vëlloj e kam vendimin që vendimin. Ja, tha me ndërtu, atë thashtu shte jam, ja, tha ndërtu ku dush. Mande? Unë ka thoi ju, tha se këthejnë anë.
Kur dalë penzion, tha këthejna këte. Tha e bajna i dhumër e me të nalë, tha këthejna dhe tha në këthejna. Po, kje shpi, do të kjo edhe qëndërtu, do të më rënu se kjo është e qau në krejt. Kjo është e qau në shpia. Më në kjo me shiku dhe nalë të shenë, që shqy shë që farë gjandje është edhe nalë të dhe përgështë. Më s'po di që akota, shumë s'po jemi në mandje ti, s'di, shola zëti e për mandje në mirë, kur gjithë tjetër s'po thamë. Te blazni jena. Te blazni jena. Qëfar gjandje jetojnë ata? Ata tonë më mirë sënë, tonë më mirë sënë jam, tonë. Që edhe që të shpi që të që përshijet, që të e kam ndërtu Halili. Vlotë kjo konë njësi speciale, ushtori, ushtri slirëm të ashtë KSV-së, ja kam ndërtu para 3 vite. Me pasu mësi që tash me ndru shpinë me banesë, a e kështë ndru? Po në vend, me gjithë qëfë. Po, letë ma ofrenë, Halil ka stoti një banesë, veç ju aty ku janë, një banesë, treja ku për marën, 75 metra, 4 urë, në istra dalë. Në istra dalë në banesë, me gjithë qëfë dalë. Ku shko mundësi më më një mu, ja 2 ore të rru, 2 ore, ma shumë sëmë shkojnë, që kanë mundësi më më i blej, kur gjithë tjetër së kësha doshtë. Fille kësha në istë shpinë. Unë e kam edhe në vetë kryu në fakultet, në 2000-2001, ja kom njësë, ju më regjistru e kom kryu në vetë, pas kom posë kushte, me shku më atoti, se kom posë qëmë me kryu, me posë një punë për tonë jetën, edhe me kojë zëti vetës. Mësë mjë bom i ftiho që kërkuj, si sëtë që pjo tham juve, kam nevoj për to, kam nevoj për ata. E për që ata s'kom posë në ti me shku, e më kam e i gjekë dhefë për me shku. A më kam e botë për mundërën, mi qëtë minë e minë fakultete me kry shkullën edhe me konë me një punë, me posë për këtë jetë një punë.